kompania nuk ka as depozita për t'i dhënë atyre para dhe në këto kushte ata duhet jenë qartë sepse e din vetë që përpunojnë vetëm 43% të trafikut normal dhe i referohemi vitit 2019. Megjithatë, her pas here në të gjitha uljet në tryezë që janë bërë midis kontrollorëve dhe drejtuesve të kompanisë, nga ana e kontrollorëve është thënë gjithmonë që nuk i intereson ky problem. Është punë e kompanisë se si do ta zgjidhë. Ata duan që të kenë paratë që janë mësuar të kenë, sepse është niveli i jetesës që ata kanë dhe në rast se i mungojnë këto para, pra në qoftë se nuk kanë 4000 dollarë në dispozicion, stresohen dhe nuk punojnë dot. Ndoshta kjo ju duket si batutë, po nuk është batutë për t'ju thënë të drejtën, sepse unë e kam të shkruar nga një nga kontrollorët, e gjeta në dosjen Al Control tani që shkova që të flisja me të gjithë kontrollorët atje, dje për të bllokuar trafikun ajror, Republikën e Shqipërisë, dhe për të vënë nën presion shtetin shqiptar, kanë vendosur që të bëjnë një akt i cili quhet paftësi për të operuar. Pra kanë deklaruar që janë të paaftë për të operuar për shkak arsyet, thot zotria, vështirësi financiare, duke rrezikuar kredin, probleme familjare si pasoj e vështirësis financiare, pra ka një konflikt në familje, sepse nuk meren më 4.000 euro, por meren 4.000 dolar, por meren 2.490 dolar, dhe kjo është një problem në familje, pasi familje